Në Kosovë, festa e Krishtlindjeve po kremtohet në thirrjet për paqe, tolerancë, pajtim mes njerëzve dhe popujve. Mesha kryesore u mbajt në katedralen me emrin e shenjtores Nën Tereza në Prishtinë. Im Zot Dot Gjergju, duke uruar të gjithë besimtarët katolik në meshën ku morën pjesë qindra veta, bëri thirrje për krijimin sa më të shpejtë institucioneve të Kosovës. Nuk do të kishim konflikte e mosmarrveshje me njëri tjetrin, jashtë mes atyre që bartin përgjegjësi politike ose pushtete, përgjegjësi publike ose pushtete politike. Po ashtu, nuk do të shihnim se si rrezikohet fati i popullit dhe si frenohet vullneti i qytetarëve, duke e zvarritur dialogun. Por do të kishim tashmë institucionet e shtetit e do të shihnim duke të dialoguar, duke bashkëpunuar dhe duke bashkëndarë përgjegjësi për një jetë më të mirë të njerëzve dhe të ardhmë më të mirë të vendit. Im Zot Dot Gjergji rikujtoi viktimat e tërmetit në Shqipëri dhe bëri thirrje që populli shqiptar të jetë i bashkuar. Nuk mundem të mos kujtojmë këtë natë gjithë ata shpirtna që ju ndërprerë jeta tërmeti në Shqipëri. Ata të plagosur që ende lëngojnë nga plagët e marra, atë trishtim dhe ato lot të fëmijëve, të burrave, të grave, dhe gjitha ato familje të mbetura pas strehje. Udhëheqës fetare e politikë përgëzuan besimtarët me rastin e Krishtlindjeve duke vënë theksin tek thirrjet për paqe, solidaritet e ruajtje të tolerancës etnike dhe fetare në Kosovë. Myftiu i Kosovës Naim Tërnava në telegramin e urimit dërguar i peshqve të Kosovës Dot Gjergji thekson se festat fetare gjithherë kanë qenë momente që i kanë bashkuar shqiptarët në të mirë dhe që i kanë bërë të mësojnë e kultivojnë tolerancën, harmoninë, ndërgjegjësimin për paqen, respektin dhe dashurinë për njëri tjetrin. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.